sonte luëndeshja gjysme finale së kampionatit botror Katar 2022. Argentina do përballet me Kroacin. Lidhje me këtë ne kemi vendosur t'i pyesim qytetarët tonë se çka mendojnë se kush do e fitoj këtë përballje. Zotni, sonte luhet ndeshja gjysme finale ndërmjet Argentinës dhe Kroacisë. Cili është mendimi juaj se kush do ta fitoj lojën dhe pse? Po, mendimi im është që do të fitoj Argentina për shkak se është ekip më i fort, por shpresoj dhe dëshirë kam që të fitoj Kroacia për shkak se janë këshit tonë dhe kemi më afërsi me ta. Edhe mendoj se ka një taktik të mshehur që mund bëjnë diçka të papritur. Kroacia apo Argentina? Kroacia, Kroacia. Pse mendon ashtu? Po azi është u kam mendimin. Argentina ka më fituar. Pse po mendon? Ato ish Messi, ba blok. Argentina. Argentina. A zash të misë dhe Argentina? Dhe? Na, Kosama. O, na, Kosama. Finale, Kroacia, Maroko. Po, pse menoni ashtu? Pse janë ma të fort, ma të mirë. Po, ma menja Kroatia. Përse? Po, përse zë tash kanë lujtë ma mirë këtë para fundit dhe ma merë menja se kam i fitusin. Deshja Argentina me kunder Kroacis, kush menoni që kam i fitusin? Kroatia, Kroatia, 2-1. 2-1 rezultati. Pse menon ashtu? Ju i ma mirë. Kroacia me mëjtë. Po pse mendimi ju i mendoni për Kroacin? Po tash, kite me qenë mira, me qenë një klub që ishte i Evropës me shkun finale. Voli jo bi da dobije Hrvatska. A zašto mislite da bi dobila Hrvatska? Pa ne znam, igraju dosta lijepo. Igraju čvrsto, baš kako treba. A koji zamislite rezultat da će da bude? 1-2 za Hrvatsku, ili ne znam kako, ili 2-1 za Hrvatsku. 2-1 za Hrvatsku. Tako je, tako je. Kroacija vidan mogoća. Kroacija. Po pse ješ menimi, pse pitan Kroacija? Jesem pelqen mu. Po ju e zëtni? Une nuk shikaj futbol. Nuk shikam futbol. Ja, futbol është interesant. Unë shikoj nuk e mshu që pa problem që ka me fitu sot. Kush menoj që ka me fitu sot të ndeshën Kroacija kundër Argentinës? Kroacija. Pse me në nështu? Pse kam qep me fitu Kroacija. Rezultati? 2-1. 2-1. Dime jemi është barazim. Barazim. Regull, fajmë diri.